Po sikur historia e Evropës të mos filloj aty ku na është mësuar. Po sikur qytetërimi grek të mos ketë lindur mbi një tokë boshe, por mbi një botë shumë më të vjetër, të harruar dhe të mbuluar me qëllim. Dhe po sikur gjuha që Homeri e quante gjuha e perëndive të mos ketë qenë greqishtja, por një gjuhë tjetër e gjallë edhe sot. Këto janë bindjet e një njeriu që ja kushtoi mbi 50 vjet të jetës së tij një ide të vetme. Se pëllazgët ishin themeli i qytetërimit para Helen dhe se shqiptarët janë trashëgimtarët e tyre më të drejt për drejt. Ky njeri quhet Matthew Aref, apo siç e njohim ne shqiptarët, Arif Mati. Para se të vazhdojmë, pëlqejeni videon dhe abononi në Histori Epike, sepse këtu nuk po dëgjoni legjenda, por një tezë që u mbrojt në Sorbonne. Matthew Aref lindi në Kairo, por rënjët e tij ishin thellë në Shqipëri. Prindrit e tij vinin nga Mati, një trevë që për shqiptarët nuk është thjesht gjeografi, por simbol i qëndresës dhe vazhdimësisë. Ai nuk u rrit në Shqipëri, por Shqipëria u rrit brenda tij. Që fëmijë sipas rrëfimeve të tij, jati i përsëriste vazhdimisht: mos harro kush je pëllazg. Kjo fjali që për shumë kohë do të ishte thjesht një shprehje krenarie familjare, u kthye në thirrje jetësore. Në vitin 1961, ai u vendos në Francë, studioi letërsi, arte pamore, arkitekturë, juridik, histori antike. Nuk u mjaftua me një disiplinë, sepse sipas tij, origjina nuk zbulohet me një shkencë të vetme. Ai nuk ishte akademik i mbyllur në katedër, ishte kërkues i jetur që i shihte librarit, arkivat dhe muzet si terren betejë. Por momenti që ndryshoi gjithçka për Matin nuk ndodhi në universitet, por në një librari. Vet ai rrëfen se një ditë duke shfletuar libra në Paris, hasi në përshkrime të Zeusit Dodonas, të quajtur nga Homeri Zeusi Pellazgjik. Aty, sipas tij, ndodhi kthesa. Ai vuri re se shumë emra, toponime dhe shprehje që lidhen me Dodonën, Epirin dhe pëllazgët nuk shpjegohen mirë përmes greqishtës, por marrin kuptim përmes shqipes. Këtu Mati nuk flet për ndjesi, por për analizë gjuhësore. Ai filloi të krahasoj fjalë, rrënjë, struktura. Filloi të lexoj Herodotin, Homerin, autor latin, por edhe studiues modern. Dhe përfundimi i tij ishte i prerë. Para grekëve, këtu flitej një gjuhë tjetër. Sipas Matit, kjo ishte gjuha e pëllazgëve, dhe kjo gjuhë në thelb mbjeton tek shqipja. Por kush ishin pëllazgët sipas Matit dhe pse ai i konsideron ata themel të qytetërimit evropian? Pëllazgët sipas studiuesit nuk ishin fis legjendar. Ata ishin popullsia autoktone e Evropës juglindore shumë përpara ardhjes së helenëve. Ai thekson se autorët antik nuk i quajnë pëllazgët grek, përkundrazi, i dallojnë qartë. Herodoti flet për gjuhë të ndryshme. Homeri përmend pëllazgët si popull i veçantë. Mati argumenton se kur helenët mbërritën në territorin e sotëm të Greqisë, ata trashëguan mite, hyjni, toponime dhe struktura kulturore nga pëllazgët, duke i përshtatur më vonë në gjuhën e tyre. Këtu vjen një nga pohimet më të forta të tij. Zeusi nuk ishte hyjni greke në origjinë, ai ishte pëllazg. Dhe nëse gjuha e Zeusit ishte ndryshe nga ajo e njerëzve, siç thot Homeri, atëherë ajo gjuhë nuk mund të ketë qenë greqishtja klasike, dhe këtu hyn shqipja si qelës i madh i Matit. Sipas tij, shqipja nuk është thjesht pasardhëse e ilirishtës, por ua një shtresë shumë të vjetër.
Ai argumenton se malet shqiptare, izolimi historik dhe mungesa e asimilimit total kanë bërë që Shqipja të ruaj elemente arkaike që gjuhë tjera i kanë humbur. Për Matin, fakti që Shqipja është gjuhë e gjallë sot nuk është rastësi, është dëshmi e vazhdimësisë. Ai shkon aq larg sa të thotë se gjuha e perëndive të lashta është ende e gjallë, jo në tempuj, por në fjalorin e përditshëm të shqiptarëve. Kjo është arsyeja pse ai e quan shqipen trashëgimi e drejtpërdrejtë pellazgishtes, jo një gjuhë e re ballkanike. Por pse Mati u përball me kaq shumë rezistencë dhe pse ai vet nuk u tërhoq kurrë? Arif Mati nuk u ndal për dekada. Ai udhtoi, krahasoi, botoi libra, shkroi mira faqe. Për të, kjo nuk ishte karrierë, por mision. Ai ishte i bindur se historia e Evropës ishte ndërtuar mbi heshtje selektive. Dhe se pëllazgët ishin lënë në hije sepse nuk përshtateshin me narrativën klasike. Kur mbrojti doktoraturën në Sorbonne, ai e quajti atë moment kulmin e një jete kërkimi, jo sepse fitoi një titull, por sepse mendonte se më në fund e kishte thënë të vërtetën e tij në një institucion të madh evropian. Dhe ai mbetet i bindur deri në fund. Askush nuk mund të më thotë të kundërtën pa fakte. Arif Mati nuk kërkoi të bindë të gjithë, ai kërkoi të hapë një derë. Ai thot se pëllazgët ishin aty për para grekëve, se Zeusi ishte pëllazg. Dhe se Shqipja është dëshmia më e gjallë e asaj bote të humbur. A është kjo e vërteta përfundimtare, apo një tezë që kërkon ende debat? Këtë nuk e vendos një njeri i vetëm. Tani është radha juaj. A mendoni se pëllazgët janë çelësi i historisë tonë të lashtë, apo se kjo tezë shkon edhe më larg? Shkruani mendimin tuaj në komente. Ne jemi Histori Epike, aty ku e kaluara rilind. Deri në videon tjetër, qëndroni krenar dhe të vetëdijshëm për gjakun që rrjedh në damarët tanë.